بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما من الله تجد مشي اشمت مشي روست فرندرم الله زوتن كروسن باطرم مرسي دا بكيمت الله تشوفش مداش ونتي تدرقوه نتي محمد صلى الله عليه وسلم si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e kiametit. E falenderojmë Allahun që na ka dhënë të mira pafund, e trisht përmendur Zotin mbasi je udhëzuar në Islam, është mirësi mbi mirësinë, dritë mbi dritën. Elhamdulillah. Me shpresën e madhe të Zot jemi sërish me pyetjet të cilat kanë bënë me agjërimin, me Ramazanin, duke shpresuar që të jenë këto pyetje dhe këto përgjigje si një indikacion më shumë për të kushtuar rëndësi rregullave të agjërimit. Një gjë që është shumë e rëndësishme në ditët e agjërimit është rregullimi i kohës. Rregullimi i kohës. Nganjëherë ne kujtojmë se duke qenë agjërushëm jemi okay në gjithçka. Po nuk është vetëm agjërimi ajo gjë që plotëson ditën e Ramazanit. Dita e Ramazanit për besimtar duhet të jetë një ditë e mbushur me energji pozitive, e lidhur fort me të madhin Zot. Sepse pse ne po agjërojmë për Zotin, pse po rrim pa ngrënë dhe pa pirë për Zotin? Zoti i madh kërkoi prej nesh që të rrim pa hungër dhe pa pi. Kështu deshi Zoti prej nesh, është dëshira e Zotit, është vullneti i Zotit. Jo se e hëngme dhe e papimja jonë, ka për t'i bo në i dobi Zotit, apo do të përfitoj Allahun. Nëse përfiton dikush për kësaj punë është njëriju vetë person. Po adhurimi i agjërimit në vetë është një formë falënderimi ndaj Zotit. Po për çfarë? Po të ka thënë për 11 muaj, ti hap kur të dush, pi kur të dush, qohësh kur të dush, flek kur të dush, po çfarë dush. Atëherë si një formë falënderimi, për këto 11 muaj vjen adhurimi i agjërimit Ramazanit, si një lloj falënderimi, si një lloj përkushtimi, si një lloj lavdije ndaj të madhit Zot që na ka bërë vitin mbar dhe mirë. Për këtë arsye, besimtari, domethënë, nuk e shef agjërimin si diçka që më të mbyll gjithçka. Po agjërimi është një pjesë e asaj që ne bëjmë për Zotin. Me pa agjërimi duhet të mbush. Se po nuk mbush agjërimi, agjërimi nuk se ka të vlerën e dorë. Për këtë arsye, është mirë që ditën e agjërimit ta mbushim me shumë kujdes ndaj namazit. Kur them shumë kujdes ndaj namazit, të paktën Ramazan të ringjallim të gjitha llojet e namazeve. Për shembull, farzi mos diskutohet inshallah taala, sunetet gjitha, po edhe sunetet jo të rregullta, po edhe nafilet. Pra çfarë kemi dëgjuar në namaz që bëhet në Ramazan ta bëjmë? Për shembull, kemi dëgjuar se prej formës namazit është 2 rekat mbas abdesit, ta ngjallim në Ramazan. Sa herë morim abdes do të falim 2 rekat namaz. Kemi dëgjuar për namazin e duhas. Ditë për ditë në Ramazan të vëmë detyrë vetes, do të falim namaz duhaje. Kemi dëgjuar për shembull për namazin kur njeriu futet në xhami, do ta falim gjithmonë. Kemi dëgjuar për një lloj namazi që kur robi bën një gjinof, pastaj merr abdes, pastaj fal 2 rekat namaz, Allahu ka për të falat gjinof që ka bërë. Do ta falim këtë namaz nëse në herë gjatë ditës Ramazan bëjmë ndaj gabim apo ndaj gjuna. Sunetet para ikindis, s'po fjalë për sunetet e namazeve tani. Ok, po i përmenim, sunetet e namazëve, sunetet jo të forta, se që është ikindia, ja 2 rekat para akshamit, se janë forta, edhe ato, në ato xhamia që presin, mes ezanit, 2 ezanave, po kemi kohë, pëse zakonisht është koha i starit, edhe njerëzit s'kanë kohë me falë 2 rekat, po nëse del koha, mirë, thjesht, mos me lomë namaz pa falë, namazin duhase përmendëm, apo e përmendëm, 2 rekat mes ezanit, mes ezanit jacis dhe i kametit jacis. Edhe namazin natës e kemi me teravite, me imamin e me gjitha.
Për gjave që du ta mbushim ditë në Ramazanit është Kurani. Jo me në gjuhë të tjere se si lexojnë. Me gjuhë të tjere se si lexojnë është sevap dhe mirësi. Kurse unë them me lexu vetë Kuranin. Me lexu, me avu detyrë vetës. Minimalja, me lexu në gjithë Ramazanin një herë. Maksimalja s'ka kufi. Mos përmendim rastet e të parëve tanë që në Ramazan bëshën çudira me Kuranin. Deri sa arrin të ndoshta ndonjëri për ty që ta lexonte i herën 6 ditë apo i herën 3 ditë. Dhe ka pas për ty që bëshën khatme Kuranin natë për natë. Ne s'po themi kështu, ne po themi minimalja e muslimanit për Ramazan të bëj khatme Ramazan, të bëj khatme Kuranin. Khatme Kuranin do të thonë që ti me lexu çdo ditë 20 faqe nga Kurani, që i bie për çdo namaz me lexu 4 faqe. Ama detyrë, a ditën nuk ka gjumë, qose nuk është lexu pjesa, sepse një ditë me elon, ditën tjetër sa të bëhen 40. Po ti ikën 2 ditë, ditën e tretë bëhen 60 dhe sa kap më. Unë di shumë njerëz që e nisin Kur'anin në Ramazan, shkojnë deri ke gjysma. Pastaj se plotësojnë dot. Pse? Sepse një herë po ta lesh, bëhet 40, po të bëhen 40, ditën tjetër bëhen 60 dhe nuk e kap më. Kështu që të lexohet sa më shumë Kur'an në ditën e Ramazanit. Minimalja që pejgamberi sa sem ishte leximi që bënte me Xhibrilin një herë dhe vitin e fundit që ndroi jetë e ka lexuar 2 herë bashkë me Xhibrilin. Një herë pejgamberi sa sem, një herë Xhibrili. Pastaj edhe një herë dytë pejgamberi sa sem dhe një herë dytë Xhibrili. Alehim as-salatu was-salam. Pra leximi i Kur'anit kapja fort me Kur'an. Pse? Sepse si më thon ka kohën e vetë në Ramazan, a i gjithdo kohë lexohet, gjithdo kohë është një mu lexu, po si që është Ramazani, nuk ka kohë tjetër, si e përthith shpirti Kur'anin, nuk e përthith si që përthith në kohën e Ramazanit. Gjë tjetër që duhet shfrytzu në Ramazan është lutja dhe duaja, dhe ne kemi gju shumë hadithet bukra, se si pejgamberi sa sem ka premtuar, se për agjërusin ka lutjet sigurt. Po edhe në kohën kërë e që liftari lutit sigurt. Po koha së fyrit ma dihet se e ka përmen Zotin Kuran dhe e ka përmen pejgamberi sa sem. Kështu që me mbush ditën e Ramazanit me gjëra cilat nuk e hidrojnë Zotin absolutisht. Sepse ti jem në gjërim, jem në adhurim. E si mund të hidrojnë Zotin ndërko që ti e duka adhuru Zotin. Jem në adhurim duke bo adhurim me bo gjuna. E keni parasysh shembullin një që ishte duke u falë dhe vodhi njonin namaz. I futi dur dikujt në xhep dhe vodhi. A është ky namazli? Jo, s'është namazli. Po mirë, ti je agjërueshëm, je në adhurim. Si ka mundsi duke qenë agjërueshëm me vjet? Si ka mundsi me qenë agjërueshëm me baram? Si ka mundsi me qenë agjërueshëm me sha? Si ka mundsi me qenë agjërueshëm me ofendu? Si ka mundsi me qenë agjërueshëm me përgoju? Si ka mundsi? Pejgamberi sa sem thanë një hadith la yashab. Fjala la yashab, çfarë do të thotë në gjuhën shqipe? Do të thotë nuk ngren zërin, agjëruesi nuk e ngren zonin. Jo, s'bëhet fjalë për gjëra të tjera. Edhe zoni nuk e ngren. Po pse? Sepse është agjërueshëm pra. Është në adhurim. A mund të bërtasësh namaz? S'mund bërt. Edhe në agjërim nuk mund të bërtasësh se je në adhurim. Ta mbushim ditën e agjërimit me sa më shumë vepra të mira të mundim, sa më shumë. Sepse jeni agjërim, jeni adhurim dhe i shton adhurimit adhurim. Si më thon ti ke një voltazh drite, i shton dhe i voltazh tjetër, i shton dhe i voltazh tjetër, dhe çtohet nuri dhe çtohet drita. Ajo që është shumë e rëndësishme mos ta bëjmë pis veten gjatë agjërimit ton. Mos ta bëjmë pis. E bëmja pis do të thonë është me bo gjuna gjatë agjërimit. Po nëse ndodh me një herë të reflektojmë dhe themi o Zot na fal. Të themi tek Zoti. Xhelaluhu. Sepse jena gjerim. Për këta është të pejgamberi sa sem në një ditë bukur ta, a i njëri që nuk le nga njështë në renën, s'ka nevoj Zotit të ri pa hangër dhe papirë, pa me qa kuptimi? Pra si ka mundësi që një agjeron, dhe s'ka ndëshu agjerimi karakterin e ti, nuk e ka bo njëri, si ka mundësi, ti esh agjerushën dhe mos ti esh njëri në të njëtën kohë. Si ta Zotit për namazin, i në salatët të nëhan lëfashaj u lë munker, namazi i vërtet, i falur tamam, e nalon një nga çdo gjë që është e fllishur dhe shëmtuar dhe e keqe.
Po edhe për agjërimin ka thënë të njëjtën gjë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kur ti jetë ndonjëri për jush agjërues, mos bëj gjuna, mos bëj të këqija, sepse tha agjërimi e mbron njeriu nga të këqija dhe të fëlliqërat dhe të shëmtuarat. Pra në momentin që nuk të mbron, do thotë se ti ke probleme të mëdha me agjërimin. Për këtë arsye për gjëve më të çuditshme që gjen librat e fikut, përsa i përket agjërimit gjen diskutimin e dietarëve, djojë këtë se kjo është e fortë. Thot, a i prishet agjëruesi agjërimit nëse përgojon? Diskutim. Ka pas një mendim që thot nëse përgojon prishet agjërimit. Pavarësisht se ky nuk është mendimi më i saktë, po shif se si ata e kanë vlerësuar dhe si e kanë parë agjërimin. Pra e kanë parë agjërimin si një moment, si një kohë që njeriu i ndryshon një jeta. Kështu presupozohet, sepse nuk ka durim më të gjatë, në kohë zgjatje si ditë, pa edhe në orë ditore si agjërimi. Më thuj një adhurim një islam që zgjat 30 ditë pa pushim. Ska. Më thuj një adhurim një islam që zgjat 15, 16, 17, 18 orë në ditë. Ka disa vende që shkojnë të agjërimi 20 orë në ditë. Në disa vende, lartë fare, ka shku kur ka qenë korriku 21 orë në ditë. Agjërim. Ka adhurim të tillë në islam? Pra presupozohet që ky adhurim të shkundi nga çdo gjë që e ke fitu gjatë vitit. Për këtë arsye, është mirë që të largohemi gjatë agjërimit tonë nga çdo gjë që e bën pis agjërimin tonë. Po pse? Se sot thot një hadith e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, inna Allaha tabaraka wa taala at-tayyib wa la yaqbalu illa at-tayyiba. Thot Allahu është i mirë, i bukur, i përsosur. E nuk pranon Zotin vetëm sa të që është e bukur dhe e përsosur. Për këtë arsye ka njerëz që kur falet nuk ngjitet ke Zoti vetëm se gjysma namazit. Po gjysma tjetër rrin tokë. S'ngjitet fare, s'shkon ke Zoti. Ka njerëz që kur falen shkon 1.5, 1.6, 1.9. Ka njerëz që kur falen shkon gjithë namazin lart. Po ka edhe të tjerë që s'shkon hiç as i gjatë. Po çka kanë ndonë faktikisht? Ka probleme. Po edhe me agjërim në dhe njëta gjë, është dhe një që agjërim do të thotë agjërimi në gjitë të lartë. Për këta arsye duhet me përmbajt agjërimit me të gjitha ato të vetët. O, po kështu si shtutë është e vështirë, po normal është e vështirë. A ma ka i sekret, u inë në hule jesirun, limen njësëra u lahule, bëhet i letë për atë njëri që Zotë i aletëson, pa i njëri që më të vërtetë, e bën njetin, kjo është sekreti, vallaj, për Zotin. A një që e bën njetin, që mi dhonë hakun, agjërimit, hakun të mamë. Dhe e ka motivimin, cilë është motivimi, knaqet Zotin, e do Zotin, fitot gjenetit, të falen gjunahet, që regjistrosh nga gjenemi, me afton 5 gjona. Si kur vetëm njona nga këto, të ishte ja vlente që një ju me sakrifiku, me i dhonë hakun, agjërimit. Po kur janë 5, një kosisht, pa dyshim që vlera bëhet shumë e madhe dhe rëndësi do të mi kushtu shumë. Për gjërave që neglizhojnë njerëzit në Ramazan, është humbja kohës kot, pritja, dhe sa ka ngel, edhe i orë, mas 10 minuta shpërprat, sa ka ngel, edhe 50 minuta, mas 20 minuta shpërprat, edhe sa ka ngel, i gjysore, mas 5 minuta, sa ka ngel, 55, pa aty nuk ka nevoj, sa kur haqo kohën të upyt, kishe thonë 74 herë, subhanallah, kishe thonë 12 herë, alhamdulillah, kishe thonë 14 herë, la ilaha illallah, pse haqo kohën kohën të upyt, pra mbushe kohën, mbushe, dhe mere agjërimi si një forcim të vullnetit njerëzit për të larguar nga adetet e këqija, nga zakonet e këqija. Pasha Zotit nuk ka ndihmëtar më të mirë për njerëzin për të shkëputur nga zakonet e këqija të jetës siç është Ramazani. Pse? Sepse në Ramazan ti do të shkëputesh, ti do të shkëputesh. Se jemi agjë, nëse i jep hakun, ha? Që se banë agjërim, sepse ka njërës që edhe pse janë Ramazan, janë cikur me qenë jashtë Ramazanit, vetëm nuk hajnë dhe nuk pinë. Për këta është të të pejohen sësëm, rëbë besa imin, lej se lehumin së jamihi, ilë lëgjur, vëllë atash. Ka prej agjëruzve, që nuk majnë prej agjërimit, vetëm se etjen dhe urin. Vë rëbë beka imin, lej se lehumin salatihi, ilë lëgjur,
illa ta'abu wa sahar, vetëm se lodhja dhe pagjumësia. Pse e bëra këtë, pse e thash këtë gjë? E thash që t'i japim rëndësinë e duhur. Dhe me dhonë rëndësinë e duhur duhet qysh tani që jemi pak përpara, dy ditë përpara, duhet me i dhonë forcën. Duhet me bonë mend, duhet me i ndatë sa gjëra. Edhe për Zotin është jesirë, është gjë e lehtë, nuk është e pa mundu, nuk është e pa arritur. E letëson Allahu Xhele Xhelalu, e bjerë Zoti i madhe, e bjerë Zoti mare mirë. Por njëri ju duhet ta ketë qëllimin, duhet ta ketë vullnetin, duhet ta ketë arsyen dhe motivimin dhe tjeti dhe mençëm. Sepse ndodh dhe kjo tjetra, që njëri ju e nisë mirë dhe bije pastaj. Këto 5 gjonët që unë i përmena pak më përpara, du t'i kujtësh çdo ditë. Kënaqësia Allahut, fiton xhenetin, që regjistrohesh nga xhehenemi, falen gjunahet, koha më e mirë e Zotit. Gjitha këto duhet me çu nërmend vazhdimisht. Pra nëse i harron, motivoje veten prap, prit. Motivoje veten. Thonë disa për ulemave, thotë dallimi mes njeriu ditur dhe pa ditur është mënyra se si motivon dhe se si e bën niyetin. Njeri i ditur kur bën një vepër, mendon shumë gjona dhe sevapi i shumë fishohet. Nëse njëri i paditur bën adhurimin vetë dhe merr vetëm sevapin e adhurimit, ka të bëj shumë se çfarë ndjen njeriu dhe se si e motivon veten njeriu. E nëse bëhet kështu, certifikohesh. Nëse nuk bëhet kështu, nuk certifikohesh. Certifikimi është la'allakum tattaqun, që t'jeni të përkushtuar, të devotshëm ndaj Zotit gjithësisë. E po një njeri i cili ditën e parë kalon në devotshmëri, ditën e dytë Ramazanit e kalon devotshmëri, ditën e tretë Ramazanit e kalon devotshmëri, ditën e katërt e kalon devotshmëri, të pestën në devotshmëri, të gjashtën në devotshmëri, të shtatën në devotshmëri, të tetën në devotshmëri, të nëntën në devotshmëri, të dhjetën në devotshmëri, 12-ën, 13-ën, 15-ën, vazhdo deri 30. E ti çfarë thot apo? Pasha Allahu në madh, vallaj, billaj, ti kthehesh në objektiv të me lajkeve në tokë. Pasha Allahu. Me lajket habitet me ty, me lajket knaqen me ty, me lajket nuk të ndahen ty. Sa hajde bon e ditën e parë, po edhe dytën, hajde bon edhe dytën, po edhe tretën, edhe të katërtën, edhe pestën, edhe gjashtën, edhe shtatën, edhe të deri në fund. Kështë e letë kjo, po. Pra, në kuptimin, ka nevojë që njëri të jetë vazhdimisht i motivuar në brendësinë e tij, se ftohet njeriu. Është normale që njëri të ftohet, po nuk duhet ta lejojmë vetes tonë që të ftohemi në Ramazan. Nuk ka ftohje më të keqe se sa ftohja në fund Ramazanit. E man njëri vetëm me gajrat deri ditën e 10, 12, 13, pastaj fillon edhe bie. Jo, kjo tek ne nuk duhet ndodhë. Po ta qëmë dhe në fund, se vallaj bilaj për Zotën dhe vetë kina për ta kuptu mi fjalë që mas Ramazonit jemi njërës tjerë. Allah unë e mundësof që t'ja japim hakun këti Ramazane, ta vlerësojmë ashtu si shduhet, dhe Allah unë e lusim që na i maj ato dritat e motivimit vazhdimisht të gjalla në shpirtin tonë dhe në zemrën tonë. O ma të ufiqi i labila, sepse suksesi për këto gjono është prej Zotit, vetëm prej Allahut. Vjen prej Zotit, buron prej Zotit dhe forcën për atë punë vetëm Allahu ta jep, qofshim ne për të zgjedhurat e Zotit. Amin. Po. A lejohet që kompensimin e agjerimit të babait, i cili nuk mund të agjeroj për shkak të moshës dhe të ilaçeve që pi, t'i jap si shumë një vëllai që do ta shtroj iftar? Pra, atë sasi të parave që duhet aja për çdo ditë agjerimi, ta ushqej një të varfër, t'ja bashkangjis shumës që ky vëllai do shpenzoj për shtrimin e një iftari. Kompensimi i agjerimit duhet bërë si pas përcaktimit se si bëhet kompensimi i agjerimit. Nuk mund tjetë si dumë ne ta bëjmë. Pra, ajo bëhet një sasi të caktuar ushqimi.
Nëse personin fjalë e çon në vend këtë amanet, pa që do thotë jep le të themi 2 kg gjys të një nga ushqimeve bazike për të varfrin, kështu e kemi shlyer detyrimin. Nuk është shlyera e detyrimit duke të shtrujë iftar. Jo. Kompensimi i agjërimit bëhet duke shlyer me ushqim bazik sipas vleftës së përcaktuar në shariat. Pra 2 kg e gjysëm, ose miell, ose oriz, ose makarona, ose pra gjëra që janë bazike që si më thon ngrihet jeta mbi to, ose nuk si më thon nuk bëhet pa to, kështu në këtë kuptim. Kështu që kjo puna me shtru me këto iftare unë nuk e di, domethën, sepse Shariati e ka përcaktuar këtë punë. Shariati e ka përcaktuar. Edhe unë nuk di fetva tjetër, ndoshta ka punë për vete, nuk di. Më e mira për mendimin tim do të ishte që ti blejnë vetë ushqimet dhe ta çojnë fukareve, ose nëse ka xhamia ose shoqata të besueshme që merren me këtë punë. Se ka dhe të pabesueshme, për shembull thotë akaunti i kompensimit iftar, i kompensimit Ramazanit, i merr lekë dhe i çon për naftë, i merr lekë sepse thotë është shpenzimi i shoqatës ose shpenzimi i fondacionit, ose njerëz që i merr lekë ai e ke çuti për kompensim agjërimi ai pagul drita të xhamisë për shembull. Kjo punë duhet të ketë besim të madh. Do të thosh ti po çm duhet mua, e vërtet është. Ti vetëm duhet të kërkosh ku të qetësohet zemra në besim. Momenti që i dorëzon dhe e ke përcaktu ti tek Zoti je i pastër, ato inshallah i hajnë ilaçe ato që ja ke dhënë ti. Ti je në rregull me Zotin gjithsesi, e ke çuar amanetin aty ku duhet, se ndoshta edhe nuk njeh njerëz etj. Pra më e mirë është me e bë vet, po nëse nuk e bën vet, të shkojnë në dorë njerëzve të besueshëm. Nëse shkon në dorë njerëzve të besueshëm, je në rregull. Po. Çfarë dënimi kanë ata që ndërkohë që janë agjërueshëm fillojnë edhe bërtasin dhe janë gjithë kohës nervos? Tha pse bërteti, tha pse bosh nervos, tha nga zona agjërimi keq, tha, ka kap për keq. Jam aty të ka kap truni për keq. Nuk ka fajnë agjërimi. Sepse ti si kur po thu, mua jetën më komandon stomaku. Dhe vërteta është jetën e një të komandon mendja ti dhe truri ti dhe shpirti ti, nuk komandon stomaku. Kështu që nuk është normale. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "As-sawmu junna." Agjërimi është mburoj për njeriu. "Fi idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfath wala yafsuq wala yaskhab." Prandaj kur të jetë dita e agjërimit të ndonjërit për jush, mos bëj punë të këqija, mos bëj punë fllihura, të shëmtuara dhe mos bërtasi. Pra, do më thonë, kësi njëri do të më shpigu agjërimin. Ja tha, e kam prej duhanit. Pësë shky argument? Sëpse ti duhet kuptosh se ç'është agjërimi dhe përse po agjëron. Më vend për tonë që, ej, që ka shumë e letë për talon duhanin, se ja unë rigjit ditën pa e pi dhe së më shkon menja për të. Pëse duhet me për këtën në formë tjetër, do më thonë. Kështu që Zoti e letë soft, po është problem në kuptimin e adhurimit. Pra, siç falemi edhe lutemi, nuk është qëllimi i namazit që të jemi në rregull me shtyllën kurrizore, as nuk është qëllimi i namazit që të rregullojmë tensionin e gjakut. Apo të ushqejmë mirë trurin kur bim me ballin sejdë, ushqehet mirë truri me gjakun. Nuk është ky qëllimi, pavarësisht se mund të ndodhi. Qëllimi i namazit është komplet diçka tjetër. Edhe agjërimi nuk ka për qëllim dietën, nuk ka për qëllim që të rregulloj ty problemin që ke me diabetin, nuk ka për qëllim që të rregulloj ty pavarësisht se mund të ndodhë që të ndikojnë shumë gjona, por nuk është ky qëllimi i agjërimit. Qëllimi i agjërimit është kënaqësi Zotit prej teje, ajo era e pakëndshme e rond që del prej gojës tate është më dashur te Allahu se sa parfumi më i mirë që ekziston. Ky është qëllimi i agjërimit, nuk është qëllimi i agjërimit që njeriu thjesht ri pa ngrënë papirë dhe të jetë më keq në Ramazan, sjelljen e tij dhe në edukatën e tij se sa jashtë Ramazanit. Kështu që duhet këshilluar dhe duhet me thonë ore, a të ta lexojmë pak se çfarë thotë këtu për agjërimin. 1 2 3 4 5. Për këtë arsye kanë thonë agjërimi është agjërimi masave, agjërim i njerëzve besimtar dhe agjërimi të zgjedhurve.
masat agjerojnë kështu në këtë formë, thjesht nuk hajnë dhe nuk pinë, ndërkohë që janë njësoj, si jashtë Ramazanit dhe mbrenda Ramazanit. Agjerimi i zgjedhur është ai agjerim që njeriu minimalisht nuk bie në harame dhe nuk lën detyrat. Dhe agjerimi i zgjedhur është ai agjerim që njeriu nuk lën gjë të mirë pa bë dhe largohet nga gjërat e papëlqyeshme. Ti varesh ku e pozicionon veten tatë. A mo ta pozicionosh veten tatë tek ata që thjesht agjerojnë dhe rrin pa hangër dhe pa pi, pa ndryshuar jetën, mendoj se këtu ka një ngërç në kuptimin e vërtet të këtij adhurimi madhështor që na ka falë madh Zot. Çfarë këshillesh mund të jap një shoqes time që më thotë se nuk do të agjëroj pasi bën shumë gjunahe dhe nuk ndihet sikur nuk është e sinqert kur direkt pas Ramazanit kthehet në ato gjunahe kur ishte? Shejtani loz me njeriu në format nga më të ndryshme. Shejtani ka objektiva, ose të qisi prej feje, fare, ose nëse ti do të bësh diçka nga feja të thotë, po ku e bën ti se ti e ke kot, ose ti e bën për syfajsi, ose ti nuk e me qëllim të pastër, ose ti prap do të thesh të kjeta, po mirë pyetje, po në qofë se vdes gjatë Ramazanit, edhe zdoli koha më u këthy më ki gjunafe që ka bo më përpara. Po e di që një natë Ramazanit mund tjetë një natë e Ramazanit e përjetuar mirë, mund tjetë sebep që Zoti më t'ja bëjt në veriqë me botë në mëkatit dhe gjunajt dhe gjdoj gjë që ka pasbo më përpara. Ndo shta një dua e pranume të ka Allahu në një natë për nedve të Ramazanit, o Allahu Zotë më largon nga bota e fliqë dhe shëmtuar që unë përjetoj para Ramazanit. O Allahu Zotë mësë më mundësot këthejme edhe një herë. Pra, nuk përbën fare sens kjo punë që do të kthehet prapë. Njeriu duhet ta agjërojë. Ne po themi, njerëzit duhet ta agjërojnë edhe nëse bëjnë gjunahe, jo më se do të bëjë gjunahe mbas. Ne ja themi edhe nëse bën gjunahe duhet ta agjërosh. Pra, adhurimi duhet bërë. A e bën ai efektin? A e çon në vend misionin? A e pranoi? Kjo është puna e Zotit. Kështu që unë mendoj se rastin fjalë është lojë e shejtanit dhe thjesht do që robi i Zotit apo robesha e Zotit, pra kjo motër, mos ta agjëroj, sepse shejtani e din shumë mirë që mund të jetë një lutje e pranume, mund të jetë një lutje e dikujt për të, mund të jetë një lot i derdhëm në Ramazan që mund ndryshoj jetën e njeriu. Tati ndoshta edhe gjithë brezave që vinë mbas tij deri në ditën e Kiametit. Kështu që to janë lojrat e shejtanit dhe ne nuk duhet bim në kurthet e shejtanit. Po. Është një pyetje që thotë, a lejohet të lajmë dhëmbët kur jemi agjërueshëm? Dhe njëta pyetje pak a shumë është që thotë, larja dhëmbëve me prush, njëta a prish agjërimin? Prush është furça, përdoret në dialekte. Lejohet, nuk përbën asnjë lloj problem që të rije pastër higjiena e gojës e dhëmbëve gjatë Ramazanit, qoftë edhe duke përdorur furçën apo brushën, siç është bërë pyetja, bashkë me kolinozin. Nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht, asnjë lloj problemi nuk ka, vetëm se duhet të bëhet kujdesshëm që mos më shku diçka poshtë. Nëse shkon diçka pa dashje, prap nuk prishet agjërimi, sepse personi nuk e ka bërë qëllimisht. Mund të ketë pa dashje. Po mirë, ajo aroma dhe shija që mbetet në gojë nuk përbën problem. Nuk përbën asnjë lloj problemi. Po. Unë që jetoj në Australi, Ramazanin e nisin ca me 2, ca me 4, arabët akoma më herët. Cila është dita më e saktë e Ramazanit? Përgjigjen për këto lloj situatash që ne përjetojmë sot në botë, duke mos pas një institucion i cili unifikon zërin fetar të muslimanëve në botë, ne duhet të referohemi çdo vend sipas vendit të tij. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Es-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftirun wal adha yawma yudhahun." Agjërimi fillon kur agjërojnë gjithë njerëzit, dhe fitr bajrami mbahet kur e mbajnë gjithë njerëzit, dhe kurban bajrami mbahet kur e mbajnë gjithë njerëzit. Duke qenë se nuk ka një zë i cili unifikon gjithë muslimanët, atëherë i referohet gjithë se cili zërit fetar në vendin ku jeton. Kështu që muslimanët e Shqipërisë,
institucionit le temi që përfaqëson islamin dhe muslimanët në këtë vend, ata të Maqedonisë Veriut e njëta gjë, ata të Kosovës e njëta gjë, ata të Bosnisë e njëta gjë, ata të Turqisë e njëta gjë, ata të Amerikës e njëta gjë, ata të Gjermanisë e njëta gjë, e kështu me radhë. Po mirë, nëse ndodhë që në një vend, si që janë për shembull vendet evropiane, apo disa vende perëndimore, nuk ka një zë unifikues, po janë me komunitete, ose me shoqata, ose me xhamia, atëherë çdo xhamat i përmbahet komunitetit apo institucionit ku referohet. Pra për shembull, nëse je antarësuar në X qendër islamike, apo i referohesh atyre për fen dhe për besimin tënd, merr fetvan e tyre. Nëse je i antarësuar një xhami apo një xhamat tjetër, atëherë ec me atë që thot imami, në mënyrë që të jetë gjithë secili i orientuar diku, domethënë, dhe mos më bë me kokën e vet. Ec me xhamatin, ec me grupin. Po mira, nuk do të ishte një person që musliman të Australisë apo të Gjermanisë apo Zvicrës të kenë një zë që unifikon edhe del me një vendim. Po shkojnë, elhamdullah, po piqen shoqatat, qendrat, xhamiat, po piqen, po shkojnë drejt kësaj pike. Në disa vendet e Evropës kanë filluar të krijojnë një union për të përfaqësimit të muslimanëve. Si më thon shqiptarët kanë zërin e tyre, bosnjakët kanë zërin e tyre, turqit kanë sipas xhamiave që kanë nën administrim. Për shembull, nëse le themi shqiptarët kanë 300 xhami ndër 3000 që ka, atëherë ata kanë të drejtën e përfaqësimit 10% në kryesi. E kështu me radhë, kështu po rregullohet, po shkon drejt rregullimit tani në disa vende evropiane. Derisa ta rrihet kjo, atëherë letësi gjithë secili me komunitetin ose me bashkësinë ku ai referohet për fenë e tij dhe për namazin e tij dhe për agjërimin e tij. Megjithëse sot në përgjithësi, domethënë ecet me një vetë dije, domethënë dihet pak a shumë se kur dhe si. Megjithatë, nëse ka konfuzion, për shembull mes arabëve, mes turqëve dhe mes shqiptarëve, ti që je shqiptar dhe bën pyetjen, atë referohet tek shqiptarët atje kur e nisin ata. Shqiptarët shumë mund të referohen me vendet e tyre origjinale, nuk ka problem. E rëndësishme është që me qenë në një linjë të caktuar, jo me dal jashtë linje. Gratë shtatzënë, a janë të lira të mos agjërojnë nga frika e zhvillimit të keq të fëmijës? Po, është vërtet që ju lejohet grave shtatzëna që mos të agjërojnë. Nëse në konsulencën që kanë me një mjeke të besueshme që fletë në këtë temë, dhe ajo ja sugjeron një gjëtë tjilë. E në qofë se gjërat janë përsëmbarë dhe mirë, dhe konsulenca me mjekën letemi të besueshme është që mund të agjërosh, nuk përbën asnjë lloj problemi, sidomos të agjërimi që do të vinë nga ky vit e më pas, që vinë edhe duke u shkurtu në kohë, po edhe duke qenë koha shumë më komode për të agjëruar, sa që një ju agjëron edhe harron që është agjërushëm. Na ka ndodhur në këto ditë, domethënë që kanë agjëruar njerëzit kur kanë shkuar darkë të vonë, janë kujtuar që duhet hajm, se kanë pas mendjen së parës me hëngër. Më thonë është një lehtësim shumë i madh. Megjithatë, dietarët thonë në këto lloj situatash duhet të referohet tek specialisti. Në këtë rast në që është femër tek mjekja specialiste e kësaj fushë. Edhe mundësisht mjekja të jetë besimtare. Ose që është tamam, do të thonë në zanatin e vet, sepse nganjëherë këta që nuk kanë besimin ose nuk janë ashtu siç duhet në zanatin e vet, i zmadhojnë gjërat kot, ndërkohë që dim me 10 raste, duhet të me 100 raste, që motrat besimtare duke qenë 7 zëna kanë agjëruar, madje kanë agjëruar më mirë se sa këto të tjerat, se këto të tjerat jo do të shkëpusin ca ditë, jo do i presin ca ditë, ndërsa ata janë në rregull 30 ditë agjërim. Mashallah te barakallah. E rëndësishme kjo kthehet tek nevoja ose mos nevoja, tek frika e argumentuar ose frika e paargumentuar. Lehtësimin e kanë prej Zotit, nëse mendojnë se kjo do të sjellë anomali. Vitin që kalojnë deta 3 ditë pa agjëru, se isha smurë dhe tani ato ditë që si kam agjëruar, ti zëvendësoj me lek apo ti agjëroj? Nuk ka zëvendësim me lek, nuk ka dalë Ramazani në pazar me ushit. Kush nuk ka agjëru, duhet të agjëroj. Kush nuk ka agjëruar, duhet të agjëroj. Nëse arrin të agjëroj para Ramazanit, elhamdulillah, kjo është ajo që duhet të ndodhi. Nëse ndodhë që si ka plotësu do të deri në Ramazan, atër obligohet që
me njëherë në bas Ramazanit të ardhshëm, pra që po vjen, me njëherë në bas ti të kompensoj ditët e Ramazanit më hershëm. Kam shkuar ushtar 2 muaj, dhe atje do t'jem edhe gjatë muajt Ramazanit. Nëse nuk mundem që ta agjeroj për shkak të stërvitjes dhe gjërave të tjera që bëjmë atje, çfarë më propozon të bëj? Po unë besoj se rasti në fjalë e përfshin ligji dhe statusi i udhëtarit. E si pasoj, udhëtari është udhëheqësi i vetës e tij. El musafir e miru nefsihi. Udhëtari është udhëheqësi i vetës e tij. Nëse sheh të arsyeshme, të agjëron. Nëse mendon se agjërimi nuk e dëmton apo nuk ja prish të rrezit e veta, agjëron. E nëse sheh që agjërimi e dëmton apo i prish të rrezit e veta dhe punët e veta, ai e ka lehtësimin që mos të agjëroj. Kështu që në rastin e grumbullimit që bëhet për karantinë 3 mujore ose 2 mujore për rastin e atyre që fillojnë punën në ushtri, përderisa është jashtë vendit qytetit tyre, pyetja do të ishte pak problematike, po të ishte në të njëjtin qytet. Pra i shkon për ushtar, po është në të njëjtin qytet. Nëse është në të njëjtin qytet, atëherë s'ka tolerancë. Duhet ta agjërohet dhe duhet falet rregullisht, sepse nuk ka lehtësim udhëtari për të. Po. A mund të bëjmë hatë me Kurani 3 deri në 4 persona, sa lejohet hatmi e Kuranit në Ramazan? Hatmi e Kuranit, çto thot hatme, ta lexosh Kuranin nga kapaku nga pak në gjuhën e tij origjinale, kjo quhet hatme. A ka vlera hatme? Nuk ka dyshim që ka vlera të mëdha. Dhe prej vlerave që ka hatmja, llogaritë sa shkronjë ka gjithë Kurani, shumë zoj për 10. Sa shkronjë ka? Disa 3 milion jo, 360 e sami të shka e tijon shumëzoje për 10 3 milion e 600 mi ose 3 milion e 500 mi se vape plus efekti që jep në zemër, efekti që jep në shpirt, efekti që jep në qarkullin në gjakut, efekti që jep në zemër, si të bënd të ndihesh Kurani, sepse Kurani, thot pejgamberi alayhisalam, ka dy anë. Një anë është tek lexuesi kur e lexon dhe ana tjetër është te Zoti. Nuk ka, do të thonë, kontakt më të shpejt me Zotin dhe lidhje më të shpejt me Zotin siç është tek leximi i Kuranit. A mund ta bëjnë hatmen disa persona? Mund ta bëjnë, po s'quhet hatme. Mund ta bëjnë. Mblidhen 20 veta, më falë 30 veta natë për natë dhe ledzonë gjithë se cili nga i gjuzë edhe thonë ne kemi bërë hatme. Jo, nuk është ky qëllimi dhe hatme si pas islamit. Hatme si pas islamit do të thotë personi ta ledzoj vetë nga fillimi deri në fund. A lejohet që të mblidhen 30 veta dhe natë për natë bëjnë hatme gjithë se cili nga i gjuzë? Lejohet, s'ka asë problem. A mos quhet hatme? Që ka të veçantë hatmja? Veçanë që ka hatmja, përveç dobise, përveç, ka se mund të bësh dua mas hatmes. Është transmetuar se disa nga sahabët, kur mbaroshin hatmen, mblidhshin familjen e tyre dhe bëshin dua familjarisht. Këtë ti mund ta bësh me hatmen. Për këtë arsye, është diçka e veçantë puna e hatmes. A mund qofse mblidhen disa persona, gjithë se cili bën një gjuz, dhe bëjnë hatme, ata kanë bërë hatmen, po ajo atë lloj hatme që kërkohet faktikisht, që është ta bëj njeriu personale. Po. A quhet agjërimi në Ramazan kur jemi me një infeksion, me pak hemoragji për shkak të një gabimi të bërë në një operacion gjatë lindjes? Rrjedhja e gjakut ose si më thëmë, si që është rasti që mund të ketë rrjedhje plagë, mund të ketë infeksion, nuk ka lidhje, nuk ka të bëjë me agjërimin. Agjërimi prishet nëse njeriu ushqehet nëpërmjet rrugëve të ushqyerit, një, nëse njeriu bën kontaktin seksual, dy, nëse femra është në të përmuajshmet ose në leoni,
tre. Duhet ta bëj me vetë dije dhe qëllimisht katër. Vetëm në këtë rast prishet agjërimi. Po ashtu edhe ejakulimi e prishet ashtu, qoftë bëhet me qëllim, pra me vetë dije nga personi. Kështu që nuk ka lidhje kjo punë. Plagët, qelbi, gjaku, infeksionet, rrufa, gjëra të tjera nuk ndikojnë në agjërim, pra nuk ndikojnë në prishin agjërim. E vjella, po, nëse bëhet me dashje, e prish agjërimin. Nëse ndodh pa dashje, nuk e prish agjërimin. Jam në muajin e 8 të shtazanisë dhe kam shumë oreks. Am që gjuna pasi nuk e mbaj dot. Çfarë ka shumë? Oreks. Mashallah. Po, aha, pyetja cila ishte? Pra, më quhet gjunah nëse unë nuk agjëroj dot? Jo, nuk quhet gjunah, nuk ka asë problem. Mos e prish terezin tatë, inshallah. S'ka problem. Nëse ka një pyetje për agjërim dhe për Ramazanin, ne shfrytëzojmë nga xhamati. Nëse ka kushdo që ka një pyetje, le të ngrej dorën, s'ka problem. Po. Po. Namazi duhas fillon 20 minuta, 25 minuta mbas lindjes diellit deri në 5 minuta para ezanit drekës. Falet 2 rekat, falet 4 rekat, falet 6 rekat, falet 8 rekat. Po mund shtojsh, nuk ka problem. Ka thënë i madhi Zot në hadithin Kudsi, o biri Ademit, o njeri, bëj 4 rekat për mua para dite dhe do të mjaftoj deri në fund të ditës, hadithi është i saktë. Gjë që tregon vlerën e madhe të namazit duhas. Për këtë arsye Zoti i Madh ka zbritur një sure në Kur'an që e ka quajtur paraditja. Jo thjesht për paraditën si kohën më të mirë për të shfrytzuar për punë, për marrësie etj etj, po edhe si një lloj sinjali për treguar mirësinë dhe vlerën e namazit të duhas. Kështu që është mirë që namazi duhas të falet. Po, nëse ka ndonjë pyetje tjetër ose për ndryshe çfarë kemi pyetje aty të gatshme? Fali, mundem? Mm. Fali 5 vaktet e namazit, agjëroj Ramazanin, por punoj në një shtëpi të pleqjve. Po, në kuzhinë. Aty përdoret mishi derit, por unë nuk e prek, as nuk e përgatis. Vetëm kur përgatitet vjen erë. Fakti që i marr erë. Vjen era aty në kuzhinë. Po. Allahu xhalla xhelaluhu thot në Kur'an, la yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Allahu se ngarkon njeriu te mundësive të tij. Ti mund të jesh në situata të tilla që s'është në dorën tate. Për shembull, ndodhesh në një ambient ku gjithë pinë duhan dhe ti je agjërushëm. Prishet agjërimi? Faktikisht ka ndodhur ajo që e prish agjërimin. Çfarë? Futja e tymit nëpërmjet rrugëve të ushqyerit. Futja e tymit ose e parfumit që lëshon tym nëpërmjet rrugëve të ushqyerit, pra nëpërmjet hunës, edhe e prish agjërimin, po në këtë rast nuk e prish. Pse? Sepse nuk e ke për qëllim ti këtë gjë. Edhe ky rasti, përderisa nuk është në qëllimin tat me një erën e mishit derrit dhe aromën e tij, po je në atë ambient, nuk ke si shpëton dot, sepse je në punë të atill, s'ka lidhje fare, agjërimi është i saktë, ta agjërimi nuk prishet. Zoti më falet soft. Faktikisht ky është dhe një mesazh interesant për ata njerëz që nuk kanë sprova të tilla. Do thonë njerëzit vojnë për ta agjëruar tamam. Nërsa ne elhamdulillah nuk na ka dhënë Zoti në siklet të tillë, prandaj do të jemi falëndërues ndaj Zotit edhe për këtë gjë me fjalë. Parfumi, a e prish agjërimin? Parfumi është dy llojesh, parfumi që digjet dhe lçon tym dhe parfumi nga këto zakonshme që përdoren. Ai që digjet dhe lëshon tym ka dy situata. Njeriu e ndez qëllimisht për të thithur tymin e saj, i prishet agjërimin. Edhe njeriu e ndez për të thonë aromë shtëpisë ku dëgjon etj etj, po nuk ka për qëllim të thith tymin, nuk prishet agjërimin në këtë rast. A është vërtet se Ebu Bekri e ka falur namazin e vitrit në fundin e kohës të natës, ndërsa Omeri në fillimin e kohës? E profeti alayhis salam i përgëzoi të dy duke u thënë:
Ebu Bekrit se ti ke zjedhur më të vështirën edhe Omerit i tha se ti ke zjedhur më të sigurtën. Unë nuk e di që si transmitim, nuk e di si transmitim, po kjo është e sakt në kuptim. Pra, kur njëri ju mendon se nuk qohet do të në fund të natës, mund të falin fillim të natës, namazin e natës apo vitrin, dhe i quhet, se nga njëherë ne kemi konceptim gabuar mbi namazin e natës, dhe më thonë namaz natë, do të fleshi herë gjumë, që të qohesh, pas të quhet namaz natë, jo, mund të fash namazin e natës, edhe mbas jacis, dhe vlenë si namaz natë dhe quhet namaz natë, po më e mira është në gjysëm të natës, po më e mira sa kjo është në fund të natës. Për këta është syrë hadithi sakt thot, e filloj për jamërës asem namazin e ti të natës, në fillim të natës, në fillim. Pra kur ka qenë Mekë, e kam pas falë namazin e natës në fillim. Pastaj në mesin e saj, kur kanë shkun Medinë në fillim fare, dhe përfundoj jeta e për jamërës asem, dhe namazin e ti natës ka qenë gjithmonë në fund të natës. Për këta është syrë, kur vitën e herë Bilali radiallahu ta'ala anhu për ta zgjuar për namaz, e gjente në namaz natë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kështu që unë nuk e di si transmetim, domethënë, po kuptimi është i saktë që nëse njeriu merr akosë se nuk çohet dot natën, e fal mas jacie. Nëse është i sigurt që çohet natën, e fal atëherë kur çohet. Cila është vlera e natës së Kadrit? Nata e Kadrit është nata më mirë e Zotit, e cila nuk konkurohet dot nga asnjë natë tjetër. Nata më e zgjedhur e Allahu xhele xhelanu. Fakti që Zotin të zbriti Kur'anin mjafton për të kuptuar se ç'është nata e Kadrit. Gjithë Kur'ani ka zbrit natën e Kadrit, gjithë nga qielli i 7 në Beitul Izze. Pastaj nga Beitul Izze, pra, si më thon qabën e qiellit par, e ka marrë Gjibrili pastaj si mas situatave, si mas kove, etjer. Mjafton vlera e kësaj nate që gjithë me lajket e qiellit zbresin atë natën në tokë. Gjë që dërgon se është një natë jo si netët e tjera. Mjafton që Zoti thotë në Kur'an është më e vlefshme se 1000 muaj, më e vlefshme, jo e barabart. Gjë që dërgon se. Mjafton që pejgamberi sa se çfarë ka thonë për Ramazanin, e ka thonë për natën e Kadrit, dërgon se është e veçantë. Ka thonë për Ramazanin, ai një që i kalon netët e Ramazanit me lutje, me adhurim, dhe me namaz, me besimin në Allah, dhe duke shpesuar shpërblimin e ti, Zotit dhe falin gjitha gjunat. Dhe ka thonë për natën e Kadrit, ai një që i kalon natën e Kadrit me lutje dhe me adhurim, me namaz, me besimin në Zot, me besimin në Allah, dhe duke shpesuar shpërblimin e ti, Allah dhe falin gjitha gjunat. Pra unë them që nata e Kadrit është si El Fatihaja në Kur'an. Nata e Kadrit është si El Fatihaja në Kur'an. Ashtu si Zoti i Madh i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "Wa laqad atainaka sab'an min al-mathaniya wal-Qur'an al-Azim." Ty o Muhammed kemi dhënë 7-shën e përsëritshme dhe Kur'anin madhështor. A kupton ti çfarë ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam apo jo? I ka dhënë dy mirësi, thotë, El-Fatihan dhe Kur'anin. Të njëjtën gjë ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për natën e Kadrit. Dhe të njëjtën gjë ka thënë për Arafatin. El Haxhu Arafe. Haxhi është Arafat. Pra aq vlerë ka Arafati sa pos bën Arafatin del pa haxh. Aq vlerë ka El Fatihaja sa që pos e lexove del pa namaz. Dhe aq vlerë ka nata e Kadrit sa që e ka barazuar me. Për këtë arsye muslimant e hershëm dhe muslimant në përgjithësi i kanë kushtuar rëndësi natës Kadrit. E kanë kërkuar në 10 netshin e fundit, kanë net pa gjumë. Po edhe vetë pejgamberi sa ose me ka kërku. Pra nuk mund të ketë njëri mbi sipërfaqen e tokës që ta kërkuar natën e Kadrit si që ka kërkuar pejgamberi sa ose. Thotë e kërkoj vitin e parë të natës Kadrit. Në fjallë e kërkoj 10 ditëshën e parë të Ramazanit. Dhe Gjibrili me të maru 10 ditëshën i parë dhe që dalin nga gjamia. Boni e tikaf pejgamberi sa ose. Boni e tikaf 10 ditë. Pse po e bon të jetikafit? Për të zënë natën e Kadrit. Me të mbaru 10 ditë e para të Ramazanit, deshi dalin nga xhamia, i tha Gjibrili, a.s. e ke për para, netë dhe 10 ditë, pa dalë për xhamia. Dhe kur mbaroi 10 ditë që i dytë, deshi dalin nga xhamia, i tha Gjibrili, e ke për para, dhe netë dhe 10 ditë që në tretë.
Mjafton 30 ditë për të kërku natë në kadrë, kupton çfarë rëndësie dhe vlere. Ai shumë mirë mund të kishte thonë kërkoje 10 netshin e fundit. Thjesht më na tregu neve se çdo të thot. Vlera e natës kadrë dhe ai që ja din vlerën e kërkon dhe i muaj. Thoshte njëri për burrave të moçëm, sikur nata e kadrit të ishte fshehur në të gjithë vitin, do t'ja vlente që njeriu ta kërkonte gjithë vitin. E jo më që Zoti ta ka fshehur në Ramazan, e jo më që Zoti ta ka fshehur në 10 netshin e fundit. Për këtë arsye pejgamberi sa them, gjithmonë në 10 netshin e fundit mas kësaj ngjarje që ndodhi, natën e katërt e kërkonte 10 netshin e fundit. Bonte etikaf dhe kërkonte natën e katërt. Mjafton ky si fakt për të kuptuar se ç'është nata e katërt tek Zoti i Gjithësisë. Dhe çfarë vlerë ka nata e katërt tek Allahu xhënë xhelal. Çfarë ndodh pikërisht në natën e katërt? Natën e katërt tham me lajket zbresin tokë të gjitha. Adhurimet që bëhen natën e katërt shumë fishohen vlerat e tyre se kur të ishin bërë pa ndalë më shumë se 1000 muaj. Për këtë arsye, duata asaj nate, lutit asaj nate, istighfari asaj nate, dhikri asaj nate, Kurani asaj nate, sadakaja asaj nate, çdo gjë që bëhet natë natë nuk është si kohët e tjera. Për këtë arsye dhe njerëzit e mençur i kushtojnë rëndësi dhe vëmendje. Po në qëfë se ka në pyti nga gjemati? Po? Nëse ne jemi falë, kemi falë vitrin në gjami, në Ramazan me imam, për të arrit hadithin i cili thotë, kush falet me imamin dhe sa të mbaroj, dhe du të falem për shumë kur jam shpi, si veprohet, falë qift, nuk falë mo vitër. Pra falë 2 rekat, dhe në sëfyra, apo dhe i kur dushti. Nërsa vitri është falë njëherë, la vitrani filejle, nuk falën 2 vitra në një natë. Ka një transmitim që thotë, nëse e ke falë vitrin, që o falë 1 rekat tek, dhe vitri që ke falë, bëhet qift, pastaj falë qift, sa të dush, pastaj falë vitrin. Po kjo nuk është vërtet, faktikisht. E vërteta është që ose e ke falë vitrin dhe do më uqu natën, më u falë falu prapë. A mund të ketë një zidhje tjetër të mesme? Po. Falu me imamin dhe i sa të mbaroj. Dhe kur t'japin selam imamin, qohu dhe bëjë rekat plus. Kështë që edhe hadithin i cili thotë, ku shfalet me imamin dhe i sa të mbaroj, i shkurë si ku e shfalë gjithë natën, e arrin, sepse ti e falë me imamin dhe i sa mbaroj, plus që e ke këthy vitrin e imamit në qift, edhe këtu e në regull, dhe pastaj mund të falësh në natën sa të dush, dhe pastaj bën vitër, 3. Po? Sa ko ka? Koha jatësia është 3 ko. Jatësia është 3 ko. Koha më e mirë dhe më e voliqme dhe më e pranume dhe më e dashur është nga koha e jatsis dhe në gjysëm të natës. Kjo është ajo që është më e mirë që bënë muslimani. Për shkak të hadithit Gjibrilit, i cili a fali namazin e jatsis natën e parë, për jam e sasem sa u zhduk muzgu i përëndimit djelit, dhe natën e dytë ja fali në gjysëm të natës dhe i tha me zdy kove. Koha e dytë e jatsis është koha e pranushme, dhe fillon me gjysmën e natës deri në 1/3 e fundit natës. Kjo quhet kohë e pranueshme. Dhe nga 1/3 e fundit të natës deri në sabah quhet koha e domosdoshme. Pra kur s'ke çfarë bësh tjetër e fal në këtë kohë deri sa të hyjë sabahu. Ka prej mëdhëbeve që thon që koha e jacis është nga zhdukja e muzgut, perëndimi i diellit deri në gjysmën e natës. Muku si mendim pëlqen. Si mendim. Po faktikisht më saktë është që koha e jacis është 3 forma. Koha më e mirë, koha e pranueshme dhe koha e domosdoshme. Edhe Allahu dhe më së miri. Ka vajtë koha?
Po e fundit për sot. Si bëhet njët, i thot, për natën e kadrit, ndërkohë që ne jemi në agjërim, nuk ka njët special. Ti në çdo natë 10 netshit fundit, jenë në kërkim të natës kadrit, pra e ushqen në vedijen tënde që po kërkoj natën e kadrit, nuk ka njët special, veçanë. Zotë e din zemrën. Mirë, inshallah, me ftojim me kaq. Subhanak Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Zotë ju nderoft.